Duhet të ishin në orën e mësimit, pasi u përkasin moshave 5 deri në 14 vjeç, por këtë të njëjtën 10 fëmijë të komunitetit rom në Shkodër ishin në rrugët e qytetit apo pranë barakave ku jetojnë. Të veçlit tregojnë se duan të shkojnë në shkollë, por këtë vit ata nuk kanë ndjekur proces mësimor për shkak të furgonit që sipas tyre nuk vjen rregullisht për t'i marrë. Megi. Megi sa vjeçë? 9. Koni, vetë sot nuk e shkon. Nuk mama furgon. Nuk ka ardhur furgoni këtë ditë. Të njëjtën gjë pohojnë edhe prindërit, të cilët gishtin për mos shkollimin e fëmijëve e drejtojnë tek institucionet. Kam deri në 5 vjet, 6 vjeç. Kam edhe 13 vjeç, edhe 14 vjeç. Shteti si marrin? Jo, s'ka fare, as fugon, as gjë nuk ka. Jo. Po, duam. Duam, jo, vetëm un po gjithë duam. Shkojnë në shkollë, mësojnë, bëjnë. Libra ke? Çantë? Nuk ka. Jo. As libra, as rroba, as gjë, se duhet të pastër ti ku ti ke shkolla. Se ka është i qyrë zoti. Katër mësuesë se mësojnë gocën. Jo, nuk vjen për ajo xhuerit, se të vetëm për këtë nuk vim dot as, se ne paguajmë ta 300.000 ta. Se po të vin të gjithë, atëre vjen ai për gocën. Pra të tjerë nuk duan që ti çojnë shkollë. Por nuk e di, ikin si ikin, po unë i them jam gati që ta që për veten e vet mësoj. Jo për mua, po tjetër për veten e vet. Frekuentimi i shkollës për këta fëmijë, integrimi dhe largimi nga rruga mbeten një sfidë e përditshme për institucionet.